sondaj nga Eurojust, edhe përshinë shqiptarëve kam janë të taruar se janë pro bashkimit kombëtar. Ua më duket që ka më shumë një mos kuptim se sa keq kuptim. Zëti Smaja, një koment për sondajin e Eurojust. Shumë i sakë më duk, ku ma për realitetit. Bravo! Unë po të them, sondazhi i Euronews-it ka qenë në kokë. Një krizë. Për kriza, që kriza e saj krizën. Një sondazh i publikuar më rëm nga Euronews. Votuesit e PD-s thon 40.6%, Berisha 36.5% Basha. Standard, besueshmëri dhe panshmëri. Barometri të premten, ora 20 në Euronews Albania.